Zaharia ka pozuar në tapetin e kuq të Monte Carlo Film Festival, së bashku me të ëmën artisten Ylka Mujo. Gjashmëria mes tyre është e madhe dhe duhet pranuar se duken vërtet bukur. Princesha Elja duket se ka lënë pas karrierën e saj si këngëtare baladave rock, edhe pse nuk lë pas jetën artistike, si në rastin konkret. Ledion Liqo është kthyer çuditërisht në një nga personazhet më të dashur të momentit si kur më parë. Me sa mbaj mend, ky djalosh, edhe pse gjithnjë ka guxuar, ka patur historikisht probleme me aprovimin e shqiptarëve, e tashmë duket se të gjithë tuan, mos ndoshta ka ndikuar lidhja e tij me Sara Hoxhën, apo thjesht jemi ne parajgjykues, ne nuk e dim. Ama Ledioni ja doli të hyjë njerëzve në zemër. Për herë të parë në historinë e Instagramit, Marina Vjollca përcjell ndjesi negative. Sado që është munduar të mos e jap këtë ndjesi, shpreha e saj flet vetë. Ajo thot se disa njerëz vinë në jetën tonë si bekim, e disa të tjerë na shërbejnë si mësim. Kush të ka mërzitur, o Marina? Mos u mërzit fare. Bëj një xhiro nëpër shtëpi, me siguri do gjesh Luanën me 10 buqeta me lule. Bëjni share kësaj radhe. Armina me Vlani ka ndarë me ne një zbulim të madh. Ajo ka gjetur mënyrën për të qeshur me të madhe, por pa krijuar rrudha në sy. Ajo çfarë vëmëre është dëshira e madhe e Arminës për të shkruajtur anglisht, edhe pse në shumicën e rasteve bën gabime drejt shkrimore, nga shpejtësia sigurisht. Dafi ka rënë pre Woman Crush Wednesday dhe ka publikuar një foto të këngëtares Ciara. E si mund të ndodhte ndryshe? Ngjashmëria në trup është evidente. Thjesht shpresojmë mos ta dëgjojmë Dafi me ndonjë këngë të ngjashme me të Ciarës. S'është mirë kur humb originaliteti.